E thash që nuk do lodhem së përsërituri, që kjo nisëm është gjithë përfshirëse, nuk përjashton asë kënd, nuk ka asë një kusht, dhe më lejonit ju sjellë këtu në vëmëndjen tuaj një fakt shumë thjesht që i shpjegon gjitha. Ka 20 vjetë, 30 vjetë, nuk e di sa ka, që sa herë duhen marë vota, dhe sa herë duhet bërë politik, predikohet hapja kufirit të Shqipërisë me Kosovën. Kufiri nuk hapet. Dhe nuk hapet jo thjesht sepse qohen në Beograd kundër kufirit, po sepse qohen në Washington, qohen në Bruxelles. Dhe sot me këtë nisëm, ne po themi të hapim të tërë kufit. Dhe nuk ka asnjë kusht. Do t'ishte vërtet për të konsideruar e papranueshme nëse mungesa këtu e Kosovës do të ishte rezultati në një kushti të vendosur nga Serbia. Nuk ka asnjë kusht. Dhe nuk ka asnjë lloj klauzole përjashtuese për asnjë nga marrëveshjet që ne bijem dakord. Pra nëse ne bijem dakord me Serbinë, bijem dakord me Malnezi, bijem dakord me Maqedoninë e Veriut për të bërë liberalizim në çdo aspekt, atëherë ma thoni çfarë fiton Kosova duke mos ardhur, ndërkohë që askush nuk thot kjo s'do të bërë me Kosovën. Përkundrazi. Dhe nga ana tjetër, për sa i përket deklaratave, më vjen shumë keq. Janë deklarata për politikë të brendshme në një rrugë që unë e konsideroj qorre për Kosovën. Kosova nuk ka nevojë për izolim, nuk ka nevojë për vetë përjashtim, nuk ka nevojë për një gardë brendshme se kush është më refuzus ndaj proceseve të integrimit dhe gjithë përfshirjes, dhe mbi të gjitha, nuk ka nevojë që të bëj të pakënaqur edhe ata që e mbështetën pa kushte në ditët e veta të vështira. Sot këtu janë Shtetet Bashkuara, sot këtu është Bashkimi Evropian, sot këtu janë katër vende që e kanë të hapur derën edhe për dy tjera të Ballkanit Perëndimor. Dhe nëse Kosova ka nevojë sot për respekt, për integrim, për zhvillim ekonomik, kjo është rruga. Rrugët e tjera të fantazive neomarksiste, të proteksionizmit absurd. Keni parë ju në historinë e botës në një vend varfër që bën proteksionizëm? Të vendosjes së pikave krahasimore me tarifat e Shteteve Bashkuara apo me tarifat e Kinës janë vetvrasje në planin ekonomik por dhe në planin politik. Pasi miqt, mbështetësit dhe partnerët në këtë proces janë këtu. Nuk mungojnë. Janë këtu që të gjithë. Dhe e fundit që kam është që pa diskutim kjo nuk bëhet për pushtet apo për vota kjo që po bëjmë. Po të ishte për pushtet dhe për vota, mbase nuk do ishim këtu sot. Kjo bëhet për të ardhmen. Kjo bëhet për njerëzit që i harrojmë shumë rëndom kur flasim për politikë. Për njerëzit. Njerëzit e zakonshëm, njerëzit që merren me sipërmarrje, njerëzit që duan të punojnë, njerëzit që duan lëvizjen, njerëzit që duan investime, sepse u tha këtu disa herë. Ne jemi shumë të vegjël. Ne jemi shumë të vegjël të ndarë. Dhe nëse duam më shumë investime në sektor strategjik, nëse duam më shumë investime në energji, nëse duam më shumë investime në të gjitha fushat ku mund vinë investime të mëdha, ne duhet t'ju ofrojmë investitorëve një treg të hapur. Serbia është një vend që shënon numrin më të madh të investimeve të huaja sot. Dhe por është komplet e pamjaftueshme
edhe për vetë Serbinë që sot është në me një nivel investimesh dhe edhe në Serbi, edhe kudo, pyetja është kjo: sa është tregu? Sa të thjeshtë kemi që të lëvizim lirisht forcat e punës në këtë treg? Sa të thjeshtë kemi që të kemi integrim të burimeve njerëzore? Pyetja e investitorëve, jo pyetja e politikanëve. Kështu që duke ju falendëruar të gjithëve për pranimin tuaj, dua ta them me një fjali: kjo nisëm është nisëm për të ardhmen. Nuk është një oxhak për të shkuarën. Ne po ndërtojmë një urë me të shkuarës dhe të ardhmes, e shkuara në ndanë, e ardhmja në bashkon, dhe në tashme ne duhet kemi kurajën të ja themi sy njëri tjetrit atë që mendojmë për të shkuarën, por duhet kemi po ashtu kurajën që sy të bashkunojmë për të ardhmen. Vetëm duke bashkëpunuar për të ardhmen mund të shërojmë plagët e të shkuarës. Nëse mbytemi në acidin e të shkuarës, ne vrasim të ardhmen. Dhe këtë unë nuk kam për të lejuar kur sa të jam unë në këtë pozicion. Faleminderit.